Horoskopi ditor e Mërkurë, 11 gusht 2021. Dashi, nëse lidhja juaj është e fortë, do të kaloni një ditë të qetë dhe të qëndrueshme. Nëse keni dyshime për të ardhme në lidhjes që keni, do të jeni më të kthjellët dhe do të merrni vendime të rëndësishme. Beqaro do të kenë shumë mundësi për takime interesante. Mos u mbisni asnjë prej tyre. Me financat nuk do të keni shumë fat. Kujdes, mos e teproni me shpenzimet sepse do të ngeleni pa lek. Demi, yjet do t'ju bëjnë më të ndjeshëm dhe më sensual sot. Më të privilegjuari do t'jenë beqarët të cilët ka gjasa të takojnë personin e ëndrave. Tregohuni sa më të hapur. Për sa u përket çifteve, ata do të kenë një ditë të bukur dhe do të flasin më lirshëm me njëri tjetrin. Ndërsa në planin financiar, situata do të jetë e qëndrueshme. Mund të shtoni edhe pak shpenzimet, por pa e tepruar. Binjakët, sot do të reflektoni mirë për të ardhmen tuaj në çift dhe do t'i zgjidhni edhe dyshimet që ju kishin lindur prej kohësh. Bashkëpunimi dhe besnikëria do të mbizotrojë. Beqarët ka mundësi të fillojnë disa aventura të shkurtra, por që do t'ju sjellin shumë kënaqësi. Financat nuk do të jenë të mira. Këshillohuni me ndonjë specialist nëse doni të bëni ndonjë transaksion. Vetëm ata mund t'ju ndihmojnë. Gaforia. Nëse keni krijuar një lidhje vetëm për interes, çdo gjë do të dalë në shesh sot dhe do të keni debate të forta. Ka shumë gjasa që për disa të marrë fund gjithçka. Yjet do t'ju mbështesin ju beqarët, do të keni takime me shumicë dhe do të arrini të bëni për vete atë që dashuroni. Yjet do t'ju mbështesin në planin financiar, do të keni mundësi shumë të mira për të përmirësuar buxhetin. Luani, dikush do të kërkojë tua marr atë që keni në krah. Bëni kujdes dhe tregohuni më dinak se personi tjetër. Teprojeni me komplimentat dhe komunikimin. Beqarët nuk duhet të entuziazmohen shumë me takimet që do të bëjnë, por t'i marrin gjërat më shtruar. Në planin material, gjërat do të fillojnë të përmirësohen. Do të keni mundësi të shpenzoni dhe të hiqni lekë më njanë. Virgjëresha, zemra juaj gjatë kësaj dite do të jetë më e gëzuar dhe do të përjetojë më tepër emocione se sa kohët e fundit. Marrëdhënia me partnerin do të jetë e qëndrueshme dhe e sigurt. Ju beqar, mos keni frikë të angazhoheni sepse do të ndiheni mjaft mirë. Provojeni një herë pa i premtuar shumë personit tjetër. Edhe pse situata financiare do të jetë mirë, mos pretendoni të pasuroheni më një herë. Peshorja, jeta juaj në çift do të jetë shumë e qetë sot. Për ata që janë përballur me probleme, do të mund të vendoset paqja dhe tensioni do të shuhet. Jeta e beqarëve do të jetë më e animuar. Pranoni ftesat që do t'ju bëhen në mënyrë që të takoni sa më shumë persona. Vetëm kështu ju mund të gjeni personin e duhur. Në planin financiar, situata do të jetë e qëndrueshme. Do e menaxhoni me kujdes buxhetin. Akrepi, jeta në çift do të jetë e favorizuar. Do të dini si të dashuroni në mënyrë që të jepni, por edhe që të merrni kënaqësi pafund. Beqarët, më të mençur dhe më të ekuilibruar, do të marrin atë që kanë pritur, ndërsa ata më të paduruarit do të bëjnë gabime dhe nuk do të takojnë personin që kanë ndëruar. Faleminderit yjor, fati do t'ju buzëqesh në planin financiar. Mundohuni ta ruani sa më shumë qëndrueshmërinë. Shigjetari, jeta sentimentale e çifteve do të jetë animuar dhe e bukur. Pas një periudhe më vështirësi dhe disa debate që do të lindë sërish dielli, përfitoni sa më shumë. Beqarët, edhe të duan, nuk do të mund të shpëtojnë dashurive me shikim të parë. Do e shihni që emocionet do të jenë vërtet të mëdha. Mos bëni investime të mëdha sepse do t'ju duhen parat për diçka tjetër më të rëndësishme më vonë. Situata do të jetë e qëndrueshme. Britjapi, asgjë rëndësishme për të veçuar nuk do të ndodhë në planin sentimental të çifteve. Marrëdhënia me partnerin do të jetë e qetë, megjithse pa pasion përvolues. Edhe pse nuk e besoni, kjo situatë është në të mirën tuaj. Beqarët mund të krijojnë vetë aventura pa të ardhme. E keni vetë në dorë. Në planin financiar gjërat do të shkojnë mirë dhe ju mund të realizoni edhe transaksione. Ujori, nëse vazhdoni të tregoheni objektiv me jetën tuaj në çift, mund të lindin probleme me partnerin.
Shpreheni atë që ndjeni dhe mos dëgjoni atë që ju thonë të tjerët. Beqarët do të kenë fat dhe mund të gjejnë personin që kanë kërkuar prej kohësh. Bëjeni syt katër. Mundësit për të përmirësuar situatën financiare do të jenë shumë të mira. Shpenzoni me maturi që gjithçka të shkojë më së miri. Peshqit. Nëse keni patur probleme me partnerin gjatë kësaj dite, do të filloni të i vini gjërat në vijë. Komunikimi do të largojë çdo keqkuptim që kishte lindur ndërmjet jush. Beqarët jo vetëm që do të takojnë personin e duhur, por do të jenë të pushtuar edhe nga pasioni. Dita do të jetë mrekullueshme për ta. Edhe me financat duhet të tregoheni të kujdesshëm, sepse do të keni disa probleme. Merrni masat e duhura.